Mirë, do të vjen flasim mbi vettingun në polici, vetting i cili në fakt duhet nxjerrë edhe rezultatet e para sipas AMP-s, por edhe ministrit Balla në fund të tetorit. Për komunikuar pikërisht mbi këtë temë kam në lidhje drejt për drejt Igli Çelmetën, gazetar. Igli, të përshëndes, kënaqësi që jemi sërish së bashku. Përshëndetje, Ilir. Igli, doja të pyesja, si ka funksionuar ky vetting në policinë e shtetit, i cili pritet që të përfundojë deri në fund të tetorit? Së pari, doja të thoja që vettingu në policinë e shtetit i realizuar nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore më bën të jem pesimist për mënyrën se sa transparent dhe i vërtet do jetë ky vetting për policinë e shtetit, sepse drejtori i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore është ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit vite më parë, zoti Arti Veliu, ndërsa drejtor i policisë së shtetit është Muhamet Rumbullaku, ish drejtor i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore. Pra, një vetting i vërtet dhe transparent i policisë së shtetit nuk mund të bëhet nga këto persona, nuk mund të bëhet vettingu në policinë e shtetit nga një drejtor si Arti Veliu, i cili më parë ka qenë drejtori i policisë së shtetit dhe një person i shumë përfolur më parë për mënyrën se si ka drejtuar policinë e shtetit. Deri më sot kemi parë që Agjencia e Mbikëqyrjes Policore nuk e ka ushtruar funksionin e saj siç duhet. Thjesht është një palë me policinë e shtetit dhe një Igli, po thoni nuk e ka ushtruar profesion, nuk e ka ushtruar, le themi, detyrën e saj ashtu siç duhet, i referohet sa më pas apo jo. Për çfarë bëhet kjo? Ja, referohet më pas, pasi ja më pa thjesht është një palë me policinë e shtetit, nuk është një autoritet i cili mbikëqyr policinë e shtetit. Kemi parë vetëm raste sporadike të punojësve të thjeshtë të policisë, të cilët janë kapur nga MP në shkelje të ligjit. Tani ne e dimë që MP nuk është palë me policinë e shtetit. Ke fakte? Ne dimë që nuk është palë me policinë e shtetit. Prova reale, unë thjesht bëj një pyetje, a ka ndonjë drejtues të lartë sot nga policia e shtetit e ndaluar nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore deri më sot? Do të presim fundin e tetorit për të parë. Janë 34 të cilët me sa duket kanë kaluar në sit. Kemi parë dosje metamorfoza ku arrestua drejtori i forcave operacionale Olton Bistri, në atë dosje kishte për të përmendur edhe drejtues të tjerë të lartë të policisë së shtetit. Çfarë ka bërë Agjencia e Mbikëqyrjes Policore? Duhet të hetojë, nuk duhet thjesht vetëm të bëj vettingun në polici për pastërtinë e figurës, anën profesionale dhe pasurinë e këtyre të fundit. Po nëse nuk e bën më pas, kur duhet ta bëj? Duhet një strukturë cila nuk do të ketë asnjë lidhje fare me policinë e shtetit dhe ministrinë e brendshme. Duhet një strukturë e pavarur që ta bëjë vettingun në policinë e shtetit. Nuk kam besim tek pavarur nga policia e shtetit. Si mund të jetë e pavarur MP ku drejtori i AMP-s është ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit? Janë po ato punojës, ndërsa drejtori i policisë së shtetit është ish drejtori i AMP-s. Muhamet Rumbullaku më parë ishte drejtori i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore. Ndërsa Arti Veliu, e dim shumë mirë që ka qenë drejtori i policisë së shtetit dhe sot drejton këto dy institucione. Si mund të kontrollojnë njëri tjetrin? Unë nuk kam besim. Duhet një strukturë. Igli, a mund të flasim konkretisht se si ka funksionuar ky vetting i bërë nga AMP për policinë e shtetit? Si ka funksionuar, pavarësisht pretendimeve tuaja? Nga ajo që kam parë dhe kam vëzhguar deri më tani nga vettingu që është bërë nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore, ka nisur me drejtuesit e lartë për anën profesionale, pasurinë e figurës dhe për pasurinë e këtyre të fundit. I vetmi person i cili u përshtua nga vettingu ishte drejtori i policisë së Lezhës Veshbi Bushati, i cili nuk plotësoi formularin, i cili duhet plotësuar në rastin e vettingut të drejtuesve të policisë së shtetit dhe më pas u shkarkua nga drejtori i policisë së Lezhë dhe punon në drejtorinë e përgjithshme të policisë si specialist i thjesht. Por ky nuk është vetting i vërtet, pse ky person nuk e plotësoi formularin e vettingut. Edhe këto që nuk e plotëson formularin e vettingut dhe më pas duhet largohen, duhen hetuar edhe më tej, sepse ka një arsye që nuk e plotëson formularin e vettingut. Unë nuk e shoh shumë transparent mënyrën se si po bëhet vettingu në policinë së shtetit. Më duket si fshet. Duhet të jetë i hapur publikut, duhet të bëhen seancat dëgjimore të hapura me kamera, me media dhe dëgjohet gjithë seancat dëgjimore për për kë? Seancat dëgjimore për personat, për drejtuesit e lartë të policisë së shtetit, të cilët do të merren në pyetje nga struktura e Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore. Ka një komision i cili i merr në pyetje për aftësinë profesionale, pasurinë e figurës dhe pra po thoni hetimi duhet të jetë transparent. Duhet të jetë transparent. Duhet të jetë seancë të hapur. Siç është vettingu në drejtësi, në seancë të hapur duhet të bëhet vettingu në polici. Duhet të jetë transparent, jo i fshehur. Çdo gjë duhet të jetë transparente. Kush është i pasur ta tregoj përpara publikut që është i pasur me prova, me fakte dhe me dokumente. Dhe thash edhe më parë, nuk jam i bindur dhe jam pesimist që ky vetting të bëhet nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore. Kjo është e vërtetë.
Qartë, doja do të pyesja, flitet për 34 drejtues, a ka emra të njohur, emra të përfolur, ndërto? Janë drejtuesit më të lartë të policisë së shtetit, 34 emrat e parë para drejtuesit më të lartë, i cili do të nështrohen në procesit të vetingut nga agjencia mbiqyrës policore, dhe do kemi edhe vendimet e para për këto, por nga informacionet që unë kam, nuk besoj se do ketë ndonjë të shkarkuar, dhe do vijoj si më tej, do jem plot njëjtë drejtues që kanë drejtuar policinë së shtetit. Pra, të 34 janë të drejtues të nivelit lartë, apo jo? Të nivelit lartë. Po, dhe si do të vijohet më tej? Për pas do filloj në nivellet më të ulta, deri tek nivellet më të ulta faret për të bërë të gjithë vetingun e policisë së shtetit. Qartë, afati... Por e thash, nuk është transparent. Po, qartë, afati i brënda detorit ka të bëjë vetëm me këta 34 drejtues, vetingu do të vijohet më tej, apo jo, do shtrihet në kohë? Po, e vërtet e lirë, vetëm me këto 34 drejtues, po, me pas do shtrihet në kohë vetingu. Dhe kur do të përfundojë gjithë vetingu në policinë e shtetit? Ende nuk ka një afat të përcaktuar nga agjencia e mbiqyrjes policore, do të shohim se çfarë do ndodh. Presim vetingun për këto 34 drejtuesit e parë dhe do të shohim se çfarë do jap agjencia e mbiqyrjes policore, por siç e thashë më parë, nuk besoj se do ketë surpriza. Maksimumi ndonjë i shkarkuar i cili mund të ketë dalë nga shinat e kupolës së policisë së shtetit, pas pothuajse të gjithë do të marrin miratimin e agjencisë së mbikëqyrjes policore si figura të pastra në policinë e shtetit, edhe pse policia e shtetit ka nevojë për një reformë shumë të thellë. E para duhet të hapen grada, duhet të jepet mundësi të rinjve, të cilët janë profesionistë dhe kërkojnë të marrin gradën në policinë e shtetit. Pasi problemi më i madh në policinë e shtetit është moshapja e gradave. Janë po ato drejtues, të cilët drejtojnë policinë e shtetit prej vitesh, vetëm thjesht bën ndryshime, drejtorin e Vlorës e çon në Durrës, së Durrës. Po pse nuk hapen gradat? Ignorim shikimin tënd. Unë mendoj që nuk hapen gradat sepse është monopolizuar policia e shtetit dhe janë po ato drejtues që ndër vite e kanë kapur prej fytyrës do ta quajë në një thënie popullore policinë e shtetit dhe drejtojnë vetëm ato. Dhe nuk i japin mundësi të rinjve, të cilët janë profesionistë, të cilët kanë pasion policinë e shtetit dhe duan policinë e shtetit, duhet të marrin gradat, të ketë një frym të re për policinë e shtetit, të bëhet një reformë e thellë dhe të vinë drejtues të rinj. Pasi kupola aktuale është kupola e cilën këto vitet e fundit për 30 vite ka drejtuar policinë e shtetit, janë po ato emra, thjesht ndryshojnë vendet. Po, Igli duhet të pyes e gjithashtu pak më parë fole për disa drejtues të cilët kanë refuzuar vetë deklarimin. Ke emra konkretisht? Po, është ish drejtori i policisë së Lezës Vetbi Bushati, i cili nuk ka plotësuar formularin e vetingut, dhe për këtë arsye është larguar nga detyra si drejtori i policisë së Lezës, ka rreth 3 muaj që ka ndodhur kjo, dhe punon si specialist i thjesht në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, me sa kam informacione. Është i vetmi rast që nuk ka pranuar, nuk ka dorëzuar, në fakt, por ama është ende në policisë së shtetit, apo jo? Është ende në policisë së shtetit, por nuk është drejtues i lartë. Qartë. Mirë, Igli, të falenderoj për gjitha informacionet. Falenderoj sa më të mbar. Të shkëputemi për disa minuta publicitet, rikthehemi vetëm pas pak me tjera tema, tjera informacionet.